Sa nga dalurit kanë të vdekurit. Ajo tash aty është fëmi, prindrit e mbajnë për dore, edhe andej si dikur këndej. Vrapon pas fluturave mbledh lule, sa shumë i donë të nana lulet, edhe emrin Malalul, gati sa Malalule. Nana i ka 4 vjet, e ende nuk flet, sa her shkojnë vore. Saranish mos me u përgjigj nana kur e thret. Mundohem me mësu dhe njëherë me fol prej fillimi, si ajo mua dikur. Është lastu dhe gjithë ditën rri në prehën të nanës vet. Jam i dhnu me ty nanë, dije, qysh pse, kur të vija tje të kalzoj. Sa shpejt më haroj. E që kjo është poezi, me shtemi dashton, poezi si kjo, ose në gjashme, kur do, gjdo dit, prej të hanës, dit premten. A vjersha jo ju lutëm, jo patetizma, më falë, nuk do të ndoshta edhe me thonë, po më rënqethin, meritojnë, më dzirin prej taktit, ju lutëm.